Një gjykatës në Tenesi të Shtetit Bashkuarit Amerikës ka vendosur që emri një foshnje të ndryshoj nga Mesia në Martin, duke arsyetuar vendimin se Mesia i vetëm i vërtet është Jezu Krishti. Reuters, duke cituar një raportim televiziv lokal, ka thënë se nëna e foshnjes është shprehur se ajo do të apeloj vendimin. Prindrit e Mesia dhe Shaun Martin, për shkak se nuk pajtoheshin me emrin e foshnjes, kanë dalë përpara gjykatës për përkraje të fëmijëve. Luan Baleu, e cila në fund vendosi heqjen nga përdorimi të emrit të Mesia. Fjala Mesi është një titull që është merituar nga vetëm një person dhe ai person është Jezu Krishti, është shprehur Baleu për një televizion lokal. Pjesë e arsyetimit të gjykatës është se foshnja jeton në një qark të Tenesis, ku shumica janë kristian dhe se emri do i shkaktonte probleme atij. Ndërsa ema e foshnjës është shprehur, nuk mendoj që një gjykatëse mund ta ndryshojë emrin e foshnjës sime për shkak të besimit të saj fetar. Në kristianizëm Jezusi i referohet si Mesia, ndërsa në judaizëm termi përdoret për një shpëtimtar që pritet të vinë në tokë për shpëtimin e hebrejve. Mesia është emri i 387 më i popularizuar për djemë që kanë lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë vitit 2012.